Këmisë, këtu jemi në bashkinë e Lezhës, është unitia Shënkoll, po, dhe shkolla është shkolle bashkuar, Leshnik Daka, ka 20 klasa, 4 laborator dhe 4 njësi për fëmijët e kopshtit. Ambientet sportive janë po kaq moderne dhe të përshtatshme si shkollet e tjera, apo si Subashi, Razan Subashi dje. Ky ngjan më shumë si institucion akademik se sa si shkollë, kaq mirë është bërë. Bravo. Na keni nderuar me shpejtësinë dhe me cilësinë. Standardi na bën një shërbim shumë i madh për këtë komunitetin këtu se është njësia më e madhe pas klientit, por edhe ndërtimi ka qenë i madh. Ja më ishte thotë. Po, dhe në godina ka qenë i vjetër edhe kosteja për nurin e zonë dhe që shkakton dhe ishte shumë e madhe. Edhe infrastruktura që a bojnë ka tonë një tjetër peshë në timimi këtu. Da shumë rëndësishme. Në sistem gërë që dhe dhërë me një. Po, në sistem kamerës. Në në të zëmë. Në të zionë. Që në të dhejë e marë. Kërë që sa dhe dhejë të gjithë. Po. Dhe është shumë mirë. Dhe të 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 Një që jam është një bërë në cizurtarë në ta. Që të bërë në biblioteka modelës. Dako. Kopshti. Kopshti. Ka dhe bërë në vërë. Super. Super. Pa lefër të kërë dira. Po, po s'kam të basketbolit. S'kam top basketbolit, me. Ii, asi basketbolit, me të tonë. Me tjeri. Me me një orë përbarë bjës të minje, o s'ki të top. Ma me bërë të mohë, jemi shkurë edhe që për shkurë. Kjo është gjithë support. Kjo është e sistemi të antizijat. Pompat e ujtë e sistemi antizijat. Këtu është mërëja, këndaj. E kalder e kalder? E kalder e kalder? Po, me të e kalder. Nuk vjen për vilë për kalder. Po, vjen për s'ke top nuk vjen? Kuta. A, po, vedem vilë vilë këti se këtje për njësë. Wow. Ishti me këni dhe në emër të komunitetit këtu e me cilësinë e kryetarit ju falenderojmë shumë për vlerësimin që na jeni bërë këtë shkollë. Wow. Se është vërtet një investim fantastik. Në palestër, faktikisht. Në standardin, janë palestra në të masa olimpike. Po bërëmë të shumë se... Wow. Pjerë një bjetë filoni organizimin e skuadra basketbolit për njësit administrative. Në të janë parë shumë burë një. Në më stike. Vërëm gjithë punët në mbajtë. Në mbajtë, që dojnë. Êshtë me gulli.
Shumë bukur. Shumë bukur. Shumë bukur. Shqyrë, hapsirë. Ha, gjithka. Në gëmë gënë asgjot. Respekte. Në gjithë gëmë se. Në gëmë ashtë dhe... Respekte. Në gëmë se. Në gëmë se. Kjo është njësia dytë pas qytetit, e? Po, si popullsi. Sa? 19.000 banor. Nëse qytet më vete. Edhe këtë zgjidhjen këtu e... Ska mund që ti mos sa prishin më dhe... Super. Shumë shënduar dhe respektu prapë. Êshtë punë shumë shumë shënduar. Kryetaria e njësisë këmë. Ishëm suse, që kam punuar edhe dy vite të vështira që ishëm viti 97-98. I kam thënë ti një vërgra kryetaria e njësisë, vërgra, që shumë ka të gjuhë fjallë të tukë parë. Kam edhe tjera. Po mirë, shumë mirë. Jo, jam. Kryetaria e njësisë. Falimderit. Falimderit. Falimderit shumë.